Eni Çobani çuditet teksa flet për historinë e dashurisë së nanos, vetëm ai u tregua burr. Juristja e njohur Eni Çobani ka folur rreth trajtimit martesave të suksesshme dhe atyre të dështuarave në mediat publike. Ajo tregoi se shumica nga çiftet e njohur e kanë shumë të vështirë të pranojnë publikisht dështimin e martesës së tyre, por veçoi rastin e ish-kryeministrit Fatos Nano, i cili e pranoi menjëherë sapo pyet për ndarjen nga bashkëshortja e tij. Ju kam kërkuar moderatorëve të bëjnë përballje mes personazheve që kanë një martesë dhe familje të lumtur dhe personazheve që martesa e tyre ka marrë fund dhe askush nuk ka pranuar. I pari personazh dhe i vetmi është Fatos Nano, cili, kur është pyetur për bashkëshorten e tij, ka thënë se gjithçka ka marrë fund dhe se ai dështoi. Të gjithë e paragjykuam pas kësaj, ndërsa për mua u tregua burr që arriti ta thoshte publikisht dhe nuk vazhdoi të lëndonte gruan e tij, ndërkohë që kishte një lidhje tjetër. Sot ai vazhdon i lumtur me gruan që ka në krah, u shpreh juristja.